Shkuan për plazh në Spile, por nuk e keni idenë çfarë u ndodhi sot pushuesve. Ashtu siç edhe ishte paralajmëruar nga meteorologët, java do të kalojë me shi dhe vranësira të shumta. Kështu këto 3 ditët e kanë prishur pak humorin e atyre që janë drejtuar bregdetit për pushime. Por sot në Spile breshëri ka prishur ditën pushuesve. Edhe pse të shumtë ishin ata të cilët kishin zgjedhur të sfidonin motin e keq, por kësaj radhe breshëri ka detyruar të shkojnë menjëherë në hotel për të braktisur bregdetin. Ditën e sotme, si pasojë e motit të keq, ka pasur dëme dhe në qytete të tjera të Shqipërisë, si Shkodra dhe Lezhë. Pasojat të shumta kishte dhe në Shëngjin. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, Jeto Shëndetshëm.